I shkryetari gjukatës kushtetuese Enver Hasani thosë se tri kushtet që kryeministri Albin Kurti i ka paraqitur në dialogun në Bruxelles janë fiktive dhe vetëm për përdorim të brendshëm politik. Sipas tij, marrëveshja themelore nga Brukseli dhe aneksi nga Ori sjellin obligime të reja të pafavorshme për Kosovën, sepse për serbët në veri u krijohet autonomi, si dhe ekstra territor për KPS-n në Kosovë. Qeveria është e bindur se ai detyrimisht do i zbatojë ato detyrime duke pranuar marrëveshjen. Për këtë arsye, ai e shes si fiktive kërkesat e Kurtit, duke shtuar se disa prej tyre janë të pamundura. Çdo shtet sovran duke përfshirë dhe Kosovën ka një rregull bazë që shtetasi i tij të mos ekstradohet. Radojicisht shtetasi i Serbisë dhe që diçka e tillë të ndodh, duhet të ketë një marrëveshje ekstradimi. Një rregull tjetër bazi i drejtës ndërkombëtare thotë: provoni akuzuari, akti ose kjo do të thosë në këtë rast, Serbia është e obliguar të fillojë procedurat, të cilat deri më tani nuk i ka komentuar faktori ndërkombëtar. Kur është fjala për letrën e kryeministres së fundit të Serbisë Ana Brnabić drejtuar BE-s, Hasani thosë obligimet nga marrëveshja nuk varen nga ajo. Ato obligime ndërkombëtare janë ende në marrëveshje. Lishmëria e tyre nuk varet nga Brnabić apo Vučić. Kanë hyrë në procedurën e integrimit euroatlantik të dy vendeve,